Të takosh sërish fëmijën e frymzuar është si të kesh hyrë në parajs. Uroj nga thellësia e shpirtit që çdo zemër e lirë ta ndjejë ngrohtësinë e lotëve të gëzimit. Dua t'ja nis me fjalinë në të cilën unë besoj thellësisht, se bashkëmëria nuk është problemi i individit, bashkëmëria është problemi i familjes. Dhe familja jonë u ballafaqua me problemin e bashkëmërisë para 15 vitesh parapërsisht, dhe kjo ndodhi në vitet e 2000-ta, kur fëmiu ishte në moshë të adolescencës dhe kur ne nuk ishim as pak të vetëdijshëm se deri ku mund të na çojë kjo rrugë. Sendi i parë i sinqert që më bjen në mend është gjithmonë kam qenë si një observues në jetën tem. Asnjëherë nuk e shoh një periudhë të jetës tem ku kam qenë në kontroll total të jetës edhe kam vendosur pak a shumë çfarë kam ndodhur apo çfarë kahje kam i dhënë. Vitet e 90-ta krejt i mbanin mend, që shumë vitet këqija, zhimta, vite pa siguri, vite pa shpresë. Disa njerëz vendosen me ndalë këtu, me luftu, me gjeshka që ka mujnë. Disa qërë dule njerëz hiken, është problemi ty në edhe jemi. Çka ndodhi pastaj, unë kom dy vajza i kom. Qëtë kohët keqe, ligë, e kanë përjetu edhe ata ndikur, se u konë fëmijët e mi. Këtë bashkë këna të i kalu këto. Vi prej një familjes, 3 antarëshe, cilët më kanë rritë me shumë dashni, edhe kom qenë e lidhme shumë, sidomos me babin. Edhe krejt u konë super, derisa nuk ja ka nis lufta, cilën e kom përjetu shumë ranë, jam konë klasë 3 atëherë, edhe babi ka shku në luftë, edhe mas nejna kena përjetu çka kena përjetu gjatë luftës, që u konë shumë e rëndë, edhe mas kër u kthy babi normal, se u konë në luftë edhe nuk është sen që t'len edhe ta len një traumë edhe vim pak kohë me rimar vetën. Kër u kthy u konë pak ma u tërhek, u dash mu marrë pak me vetën edhe unë e kom një si mu largu për meje. Edhe mu më kanë diku qaja shumë keqë, se për një herë mu kanë ndru krejt realiteti. Qështu kom për një herë krejt mirë, u bo lufta, në shkollë ka ndryshu krejt, babi ka ndryshu, shumë pasoja tjera, edhe ja kom njës që atë muni shumë vetë. Po më kujtohet vetja si fëmij, po më nejnë klasë 4-5 ashtu kur më konë, edhe po më nejnë qatë ko, për normal u konë edhe situata pak kur kemi qenë atë okupimin e do me thonë Serbisë. Unë si fëmijë që atë në shkollë fillore më kujtohet qysh vetja shumë pak natësi, edhe kom pas shumë vështirë me pranu ashtu qatë realitet, qato rrethana që mi ka ofru jeta, do me thonë qatë kohë. Edhe qysh kujtohet edhe në familje ashtu, do me thonë mina konë familja ashtu 7 antarëshe, edhe prind plus 2, 9 antarë shumë. Po du me cek shumë me rëndësi për mu është se unë e kom përjetu qatë plagën e parë emocionale në raport me babën tem, për arsye se po më nejnë atë ko baba kish shumë punë, obligime, do me thonë rreth familjes, nuk isha unë fëmija i vetëm që veç për mu
duke me vëmendje. Po në qatë periudhë dyshysh më kujtohet vetja shumë kom pas nevojë për prezencë emocionale të babës. Edhe fatkeqësisht për shkak të rrethanave dhe të situatës nuk më ka ofruar që ajo, domethënë mu që ato që ka e kom lyp brana vetës. Edhe mas nej dyshysh shumë pa ta fillu si fëmijë që ashtu mu dëshpëru ku diçan shkollë ashtu me shok dyshysh se di e kisha në mendje qatë sen që mundoj ke ashtu të vetja. Po tash po foli për perspektivës tash se kur e më konë fëmijë s'ko mujt me pa qështu qysh tash pe domethënë mas një kohë që pesho. Kur jam konë 2 vjetë kemi ardhur prej Kosovës në Londër edhe o konë shumë vështirë se qysh jemi konë në Kosovë mas një printemi me ardhë në Londër ku se kanë ditë as me folë anglisht, s'kanë ditë se kanë njoftë kërkon, s'kanë mujt me pas qatë punë që nashta u konë e mirë atje, edhe jo munu shumë apëre me qisti sane mu marë, edhe o një në shpe që u konë shumë stres, edhe gjithë u konë se qysh me stonë shumë anxiety apëre në shpe, edhe si fëmijë e vogël, të rritë jom konë shumë e ndihshme, nashta ma ndihshme se fëmijë tjerë, edhe krejt qëto sane i kom një, edhe krejt e kom një kur dikush së konë e mirë, së një mirë, edhe unë e kom një qëta, edhe e kom jetu shumë fort, edhe të rritë, adin s'folshim në familje që ka është të ndodhë, që ka punina, që ka më kalendu, adin shumë nashta sanet në shkollë i kom jetu fort, i kom jetu nashta kur dikush më kalendu, kur e kom besu dikon edhe më ka edhe më bodi shka keq, që ato sane i kom jetu shumë ma fort se për shamu një shoqe jame që hiq s'ja ka një adin për qasi sane. Edhe të rrit gjithë që to sane që i nisha e kom pa që s'fol kërkosh për qësi sane, edhe dush më kone fort, edhe mas ne kom bo si një muri që mu bo një person e fort që s'jo mune për me, edhe krejta ato sane që i nisha ndjenjet, i kom lu edhe i kom jo mbo kishe s'jon aty. Në anën tjetër une nuk kom dit me bo një disiplinë pedagogjike, kom që një pri natyrës ma e but, ma edhe mu dhimshim fëmit, kështu që nuk i kom disiplinu fort me rëndësi e kom pas ata me mësu, me shku në shkollë, me kry detyrat, dhe do me thonë, jo ju bleshim lodrat të ndryshme, jo i që me shetit në përparqa, ndekni, po kjo nuk ka qenë mjaft. Qka ka mungu aty mas shumëti ka qenë që na s'kemi folë për problemet tona që i kemi pas mes veti, që kemi pas problemet si cili për njeve veçanërisht me situatën, me që shpo gjindemi, që shpo kalojmë. Më thonë, sepse kemi apri një kulture ku problemet më shefen, për probleme s'pan me folë, ato është mare me pas probleme, ato ja i një që mbo nuk ishe sion aty, ja më shefi. Në shkollë, fillore në shkollë të mesme kom qenë shumë antisocial, dhe për më nëjë, s'kom qenë tepër diçka, po shumë ma rahatim një me najtë në shpe edhe me lujt lojna ose me lezune e sen. Dhe në shkollë, në fakultet, mandej java ta nis me pi alkohol, edhe cigare, edhe më shtishin mu një pak ma ekstrovert ose social. Në farë mënyrëm pa të fillu ma ndru pak personalitetin. Po mandej ka viti i 3 ose 4 në fakultet, pa ta nisë me eksperimentu edhe me substanca tjera. Gjithmonë ka pas prioritet kompjuteri dhe gjithmonë e kom di që në fund ditës, pa marrë parasysh çka ka ndodhur gjatë ditës, kam u kthy te kompjuteri edhe kam e vazhdu me zbulu çka është kjo makinë e cila do të thonë çka është interesant, po funksionon edhe është në gjendje me bo shumë sende edhe do të me mësu me përdorë sepse krejt po folin për ta edhe krejt
Po ma sa nej, më thonë, si krejt sendet që mbi përdoren, kom kriju një raport pa shëndetshëm me teknologjinë. Edhe kjo s'm ka leju mu zhvillu në aspekte tjera ose më ka majt mbrapa edhe ka kontribu në zhvillimet pa sigurive ose një perspektivit pa shëndosh. Filloj tash një kohë re këtu në Prishtinë, kohë pas luftës. Ku disa privilegje që na kanë mungu neve tash, i pathem ata me jetësu gjitha një punë të mirë, shok luftës. E tonë kohën na nisëm me festu lirin. Të haru thmit tonë që i kena thmi dhe obligime në familje. Dhe kështu, nuk kom mujt me pas se vajta e me po rritët, e ka nevoj për mu. Kom kujtuj që i mjafton nana e vetë, i mjafton familje e nanës. Për nuk ka shku men që unë i duna vajzës teme, ma shumë ti, në kohën ma të keqe, kërja nisi mu rrit ajo. Nuk kom pas me kënë me folë, se edhe nuk është që në shkolla në këpën, ose në shpeu konë që ashtu situata që e ki pas dikën që të ndigjen, ose të kalëzën, të nimën me pa që ka jetu përjetu, kështu që i krejt që ato i kom shtypë më rana vetës, që ato ndjenjat e këqia, edhe mas një vjeti, 2, 3 që shtu të kalu koha e mas luftës, veç e kom vrejt që jam të ju shtypë ma shumë me ma shumë ndjenjat, pa ja ka njës me pas efekt shumë të keq të ëne, edhe ja kom njës edhe me rajt vetën, ja kom njës edhe me rajt tjertë, ja kom njës më konë falcë, edhe qatë shumë më ka munu që ajo që në mosh shumë të re, 14-15 vjeqare, mas ne i kom radhe në kontakt me drogën, edhe kom kriju varshmëri. Edhe e kom rajt vetën që problemi është varshmëria, po në fakt të në konjë më konë të ikë për që aty në ndjenjave. Që ma vonë e kom kuptu, që krejt që ato ndjenja jonë konë mungesa e dashnis, të me thonë më ka mungu dashnia, s'kom di qysh me jep, qysh me lyp dashni, edhe ja kom njës me lyp në mënyrat gabume, që e dashnia që më ka mungu të babi, ja kom njës me lyp në shoqnit gabume, që ajo me fol me dikon që më ka mungu, ja kom njës me zavendësu me droga dhe të ushit diçka që s'jam, të ushit e fort, aknena mrena të uni shprast, edhe që është të kalu vjetë, do me thonë veç jam rritë, ja kom njësë mu rritë që është të e rajt vetën, edhe me një moment jam konë qaq keq, qaq e trishtume, sed, sa që i kom pas 19 vjetë, unë isha se mi pas 50 vjetë. Po qka te s'dena s'fore me lëshu edhe këshyre qfar hunet ma dhe ekip keqe, edhe qysh. Qëto e pa ta vrejt ashtu që për një me u pa ta kompleksu shumë ashtu për qëtë fakt pse unë e kom hunën e madhe dhe qysh. Edhe që kjo konë një moment më kujtohet ashtu që shumë u pa ta një blokat dhe qysh u kriju mrena meje. Ashtu në shoqni e vrejsha që nuk isha i lirë, nuk më isha me shprej menimin tem, se e kisha në kryu non-stop qatë sen dhe qysh kanë me mqyrë këta, nej se ka pas momente dhe shoqnia kur kanë bo hajgare me këtë sen. Pa najt keqe, po unë e kom përjetu shumë rënë për vete, ashtu, për një me kërqysh s'mo isha mu pajtu me këtë fakt. Edhe nej, se në shkollë të mesme, si djali i ri, qishtu ka dale, tu këqyr me i kështi realiteti, kur pa ta fillu me droga, do me thonë, me provu droga. Qysh droga, ma pa t'jep një ndjenjë të mirë në qatë kohë ashtu, edhe nuk i kesha ma mi eliminoj ke qëto komplekset e mija, problemet e mija, paknatësit e mija, rrethanat jeta që mi ofroj ke, do me thonë krejt që ato që ka unë i konsideresha se kisha qef me pas një jetë ma të mirë. Po nuk isha i vedishëm atër që jeta diqysh është, se di, me batica dhe dush mu për shtate dhe me këshyr me u ballafaqu me që ato sene, jo me ikë, se unë faktikisht kom ikë. E do me thonë qështu ka vazhdu një periud dhe kom kriju varshmëri prej heroinës. Do me thonë droga tash qysh e shoh ka ardhur si rezultat i që aty në traumave të mija, si fmi, si në adoleshencë.
që unë s'kom mujt me i përballu si nashta s'po di qësha me cek, si një karakter ma i dopt, s'po di qësha me cek, po që ashtu kësha me thonë. Edhe nejse, mas nej kur ka ardhë droga njetë, më ka dok që gjithë shka është super, gjithë shka është mirë, deri në momentin kur ma veç më lodhi. E pyet vetëm pse mua më ndodhi kjo. Edhe ndër literaturat e shumta hasa në një autor kanadez, Gabor Mate, i cili thot se shkaku përfundimtar kryesor i problemit të varësisë është trauma. Edhe fjala traum përdoret shumë në jetën e përditshme. Traum është në të parë lëndim, është goditje, por ne po bëjmë fjalë këtu për një traumë emocionale, për diçka që pak njerëz e përdorin në dimension çka do të thotë trauma emocionale. Kom pas qef shumë me lyp halaka, me lyp adrenalin, apërim me lyp me nejt me njerëz që kanë probleme, se mas ne unë isha që së shkurgjo edhe s'jamone problem që krejt jonë që shtot edhe krejt është njësoj, apërin. Edhe që aty ja kom njës mas nej me pi marijuan, edhe kur hiq s'kom menu që mojone me përfundu në heroin, ati që ka që shtot ma keq. Kom menu gjithë që ata që jo në rrugë marin heroin, edhe une që ajo së më dodë mu, edhe kështot adin mërë nashta këta kush risha shkojshim dikon dilshim edhe janë me marrë kësi ecstasy, hajde për marim pak kokain, edhe ata nashta e marrshin e kanë marrë për mu knaq, a une e kom marrë për me mlu krejt që ato ndjenje që i kom. Mi mlu, edhe ja kom nis mas nej me pa që ato adin me marrë drogë jo për mu knaq, veç për me mujt me jetu, edhe mos me një që ato ndjenje. Edhe mas nej shumë shpejt ja kom nis me marrë heroin, ja kom nis me marrë crack, edhe që aty për me e kom hub krejt realitetin, s'mu isha mo adin se gjithë rajisha edhe më shefsha, e mas nej atyre s'mu isha mo me më shef kur gjo krejt e kom hub kontrolin. Për shembull, në fillim kur kom fillu me konsumu barin, e kom bën në mënyrë pak ma, do më thonë, speciale, me thonë që ashtu gjithë herë ka qenë e veçantë. Po mandej një shok që e kom pasë në qatë kohë në fakultet, pa të fillu me najtë me mua dhe vike shumë shpesh në dhomë të ane, jo shumë shpesh, për kështu të gati gjithë ditë, edhe më thirke me dalë në Balkan edhe mu bo gips. Edhe mandej që aty, une fillova me u bojnë varën, se do më thonë thjesht murit toleranca edhe fillova me mujt me konsumu ma shumë, edhe mu bo si pjesë e personalitetit që unë jam gipser. Edhe në fillim nuk e shisha si shumë problem, edhe do më thonë mujta edhe me kry fakultetin edhe me nis jetën në Prishtinë. Fillova me përnu, edhe qashtu koma s'kove prap u bësha gips, po filloj mu bo problem kur mas disa punëve nuk punojsha mu, edhe u izolova paka shumë në shtëpi, edhe vazhdova qashtu me konsumu, po ajo më boni shumë pasiv, edhe pa vullnet, edhe pa motiv, edhe mandej ka pas edhe pasojat tjera psikologjike që mu bo truni lesh, sidomos për shkak të qatën e substancave tjera që koma s'kohë e mersha, psikodelike. Edhe mandej kjo më qoj deri në tentim të vetvrasjes, që do më thonë ka mu i me qujt pikën ma të ullt të jetës, edhe që ty paka shumë e pash që, okej, kam nevoj për ndihmë. E kur sa arroj momentin kur më thiri, me dalë me të bashkë në kafeq, me pi diçka. E pa që po mundon diçka. Se ta dhe kom se shumë një lajmë të keqë. Unë e disha që është qike bukur, e rrej 16 vjeqare.
come jetë në aja femina ideale, qëtu, së më ka shku menja për drogë. Se shka zëmë me qika me qka ki, qka po të mundan. Ose të thotë se kom hinë drogë. Kur njëtën teme nuk kom kajt me lurë zemrës, e nuk kom di dhimbje në zemrë si qatë ditë. Kretë bota e me morë fund, qatë moment. E njësa me mendu, që të kom njësë me kaj që unë jam njëri forë shto për natyres, veç e kom vetë, qka për dhënë tash? Ka dhënë të atë pështamë. Une në fillim i ndihmojsha asaj e kuptova se idenë e mundësimit. Qka do me thonë me i mundësu një të mbaru një marrjen e drogës, nuk është vetëm me ja dhonë drogën mundësim i marrjes, është me i dhonë pare, është me majtë në shpi, është me çdo përkrahje që i bon personit gjatë konsumimit të drogës është përkrahje konsumimit të drogës. Do me thonë, e kuptova se duna me bo sende që janë shumë të vështira për prindin, po ishin të mira për to. Me thonë, unë dusha me ndihmu asaj ajo më u lodh prej marrjes drogës. Me thonë, nëse edhe mos me ambulu këto pasojat e marrjes, që unë e kom bo shumë, do më thonë, i kom dhënë pare, e kom rrejt për to, do me thonë, kom mshef për to, seni që, do me thonë, une o desht me lon ato me i dalën shesh që ajo në bashmëri edhe ajo me pa që nuk mundet me marrë drogë edhe me vazhdu jetën normale. Kështu që une fillova me u forcu, shkojsha në këto takimet e Allanonit, edhe ky njeriu më tha një ditë që një send që kur nuk e haroj, edhe që ka qenë momenti, po më duket kur une kom ndryshu ma shumë. Ai më tha që une jo me obsesume me vajzën teme, njësoj si ku që ajo është obsesume me drogën. Ajo që ka po bëm për drogë, senit që une po boj për to. Edhe me pyta qka me bo, une tha ti, tha, heku, tha, prej ati cikli që ke hi me to, ajo me drogë ti, obseso me drogë ti, obseso me to, tha, heku ti, tha, prej aty. Qka me bo une, tha, ti, tha, shko, tha, në për takimet e Allanonit, atje puno me vetën tonde, folë edhe ti. Mandej, tha, shko në regullohu, tako me shoqet e tuja, shko në orë vallëzimi, diçka që të pëlqeni, që ki qef, që të bënë një mirë, bone edhe une atëherë thash, atëherë u pata meta, bile i thash, a je thash normal, thash, ti më mune me shku me bo vallëzimi, e me shku me shoqe, mu knaq, e fëmija jem po merë substancë vdekje pruse, qysh po munesh më thonë që ato? Tha, po, tha, i di, tha, që është shumë shtirë, tha, po, tha, po të thëmë, tha, se ti, tha, apo dënë, tha, me lonë qika jote drogën, edhe me lonë heroinën, po, tha, e tha, që ajo, tha, është 100.000 herë ma vështirë, tha, se që kjo qka po lipjune ti me bu. Tha, që fse dëmë qika jote me lonë që ato, tha, ti, tha, bone që to, tha, për to. Edhe mbindi shumë që ajo që më tha, edhe unë mandi ju ktheva vetës, shkojsha atje në takime, folsha për gjendjen teme emocionale, për në të kalumën, diçka që ka ndodhë për para, që ka ndodhë tash, u forcova edhe e mora një farë mbështetje të madhe për atyne grupeve dhe familjarve që ka po bëj është në rregull, që ashtu duhna, edhe që ajo është mirë për qikën teme, jo mirë që tash po kam
mi bo mirë asaj për me u hjek prej drogës. Edhe kom punu shumë me vetën, derisa jom forcu çdo ditë ma shumë, u bojsha ma i fort me i bo ato kufit e shnoshëm, me edhe saj, edhe derisa kom ri edhe kom largu prej shtëpisë. Një natë jom pëlla me dikon që shet drog edhe ja kom nis me kajt, veç jo për qëto që jom pëlla, veç për krejt që s'kom kajt për një vjet nashta, edhe që të mrana me për një me kom lyp adin diçka, kom këqyre në qel edhe kom thonë ku diçka bon, diçka duna me bo, se s'po moj që shtot mo me jetu. Edhe kom shku me një rehabilitim tjetër, edhe atje apet që shtot, ja kom nis me hek drogën, veç so nisha mirë mrana, edhe kom shku në spital, kom pas një overdose, edhe aty për një me mrana me kom vendos, unë s'po moj mo qëta, s'po moj me, s'jo me knaqën me drogë, s'jo me knaqën pa drogë, s'po moj me jetu mirë, s'po moj me jetu me vetë vetën, ma mirë është që me dekë. Edhe babi jam o konë të jetu në Kosovë që atëherë edhe më ka thonë për gjithë komunitet që nakulloj, edhe une heq s'kom lesh me një për që ato se 3 vjetë mu kanë dokë shumë ko, une jom konë gjithë që ashtu që s'kom dit me prit për sane, kom dit gjithë me një here, s'po dit me desht sane. Momenti kur kom vendos me shku në rehabilitim, i kom pas ashtu 29 vjetë, edhe kom vendos me shku që atje në komunitetin Çanakullo, që është në Kroaci, është një bashkësi, do me thonë, që mirët me ofron ndihmë për të mvarurit, se është prej vitit 83 që është themelu, prej një motrës së nderit italiane, nëna Elvirna i kena thonë atje. Edhe nejse, tash po kom qeviq pak me cek atë periudhën e qysh kom vendos me shku, qysh kam ka ardha ajo fort, se sigurisht ka qenë një vendim shumë i vështirë. Më kujtohet, unë veç pa ta dalë ashtu prej shtëpis, 2 javë ashtu, familja veç ma pa të mbo me dije që nëse dënë me shku në rehabilitim, neve na ki këtu, na të nimojmë, dojmë, krejt, po nëse vazhdojnë që shtu, na duhemi me të largu prej shtëpis, thjesht se për një me diqysh e shisha që shkaktojsha shumë kish influencë në shpe, në familje që a i roli jam si narkoman diqysh, ashtu që vone kom kuptu se në atë komu ka dok që është veç jeta jam diqysh, po në fakt nuk ish pas qenë veç jeta jam, po edhe jeta e nonës tem, e babës, e vllaut, e motrës, e shokve, e kështu, me radhë, që me thonë. Edhe, po, ka qenë që ajo dita kur unë e kom vendos, do me thonë, u pa ta bua ditë shumë keq më konë ashtu, u pa ta drogerat ashtu dhe shumë keq, edhe rrugës tu hec, diçka më ka ndodhë shtu, jam rëdzu në rrugë, më ka pa një person që më ka njoft, më ka ofru ndihmë. Jëm qujëm këfil pak, i kom thonë rregull është mirë, jam kom vazhdu prap me temën, prap kom ra derisa më ka pa një familjari jam i kështu pak ma i largt, në qatë gjendje, edhe më ka marrë më ka qunë shpeq ashtu në qatë gjendje. Edhe po, kur pa ta shku në shpe ashtu, dolën prind motra më pa në qatë gjendje, shumë të ronë edhe kajshin ashtu, u vreke diqysh edhe ta ata që s'po din qysh me mnimu a kënej, po dojnë me mnimu diqysh. Edhe po, konë që ke du me cek, se është shumë e rëndësishme për mu që kuj moment, kur më kanë ardhur më dhomë ashtu motra, Selda, me nanën edhe babën, mas një 2 dite që pa ta flajt ashtu veç pak u pa ta këfil, edhe veç më pa të thonë ashtu me lot në sy që po të kuptoj që ki problem, po të shohim që je do me thoni pa fuqishëm edhe ty duhet ndihmë, po nëse ti s'pranon vet, na s'mujna me t'nimu, edhe ma pa të thonë një fjallë tjetër ashtu tha që prind okej se i kom pak prind në mosh ashtu të vjetër, tha prind na shta dhe 2-3 vjetë kanë me vdek se ju ka abden, jom plake sene, po une si motër që ka me bo që s'moj me logarit, që me thonë hej e kom valla një vlla ku muj mu mbështet e aj. Prind kishin fillu me shku në disa mbledhjet bashkësisë Çanakullo, dhe ata më thanë kështu jo shumë të insistu, po hajde veç një vikend që të shtunën banë ato.
edhe këshire, qysh po duket. Edhe unë shkova atje, edhe në fillim se disha çka është puna e bashkësisë, nuk e kuptojsha sakt çka është. Domethënë e disha që është diçka për persona me probleme me varësi, po se disha a mundet me vëni mu, ose a kom nevojën, edhe nuk e domethënë e shpërfillsha pak ashtu. Edhe dikur më therrën me shku në Kroaci atje, ku majt një mbledhje e qasaj shtëpisë atje. Edhe atje kur shkova i takova disa shqiptar tjerë, Flutrën, Beratin, Dardanin, edhe ata fillun me fol, një 2 ditë të rënd ka zgjat ajo, edhe fillun me tregu për bashkësinë edhe qysh është tepër e nevojshme, edhe që s'muj m'ja dal vet. Edhe ka dale, filloj me më ndru menja, edhe pse hala mendojsha që muj m'ja dal nështa vet, nështa naj qysh tjetër, nështa veç më duhet prap me gjetë një punë më të mirë, se me shku në Kanadë që atë kohë desha me shku me studiu aktrim, po më shmenja. Edhe shkova atje, edhe në fillim e kom pas shumë vështirë se gjysh është një transformim tepër i jetës, i llojit jetës që e kom bo, që domethënë e kom pas këtë në kontrollon, edhe kom vendos që më bo të nditën për të mirë të keq, po kove çata ka fundi për të keq. Edhe në farë mënyra atje të shteshin ti mu liru prej vullnetit, s'po di ç'më thonë, domethënë me hek kontrollën për jetës tonë, edhe veç me bo çka të thojnë ata. Edhe në fillim ka qenë pak vështirë, po mandej e shisha që mënyra që shumë kom qenë të jetu ka qenë e gabume, edhe mënyra që shumë mendu sanet, edhe çka është mirë për mu, edhe për domethënë se kom konsideru heq ndikimin që kom pasë në familje teme, o kom shumë egoiste, o kom çka unë kom pasë që me po. Krejt ato sana mandej më ka shtimi me ndu, domethënë ndërgjegja është reaktivizu, edhe i ki majt men, i ki rikujtu krejt sana që i ki bo në jetë, edhe në farë mënyre edhe më shteshin me folë shumë me zërë, mu qelë, me tregu çka ki, sidomos Angeli mbrojtës i parë, që ka qenë ideal ma i risane, po shumë ka ndimu, domethënë më ka shti mundi për një me që përkoj me qatë vend, edhe që është për të mirën temë, edhe kur më folke ashtu veç e kuptojsha që okej, nuk është një vend që ka ndodhë pa hiri, po këtu kanë shkri men njerës, edhe është, domethënë, për rreth kisha njerës shumë ma të vjetër se në fakt, edhe të moshës tem, po kish njerës edhe 40-50 vjeçar, njerës të martu me fëmijë, që kishin vendos me ardhë për herë të parë ose edhe mu rikthy, domethënë kishin dalë në jetë, ju kishin rikthy jetës, prap kishin fillu më shku gabim, edhe e kuptova që okej, që kjo një vend serios, qëtu po bohët diçka për me i ndimu njerës në një mënyrë të thellë. Unë zbesova gjinaku dhe kishe çka bën ajo. S'kom mëtu në tash si prind, spitale kom pase, ka se kom qu. Dhe kontakti me ta, pa që është diçka pak ma serioze. Po aty gjeta diçka që na prind, që ti kena thmit, në qëtë problem nisen nuk e kuptojnë. Se këta thmit e kanë edhe shpirtin e humbun. Nuk i besojnë, nuk kanë besën kur gjë nuk i besojnë. Fati janë, e njësa ka dole me i në botën e tyne, e po qka është problemi. Se njerë pa ta veç që i kënë teme, qka është bre kjo vajtë ka zëmë. E pak mirën e humor është pak. Hajde po drogeratën, bashkë e shetë qka është. Edhe kur kontaktuam me gjinakullën e pa që faktikisht aty pimarin thmit me shpirt humbun, edhe ata ja u kthejnë shpirtin të pastrum. Edhe këta thmit që shkojnë atje, është një kohë pak më e gjatë, një kohë 3 vjeçare, 5 vjeçare,
po fëmija aty i kthehet fëmijët shpirti, i kthehet edhe fëmija vjen shpejt, me shpirt dhe me arsye. Nuk kam dashur me shku normal se nuk kesha shpresa, nuk kesha mu shpresa që mënë të mu bo ma mirë, se veç kesha tu bo ma ze, po tu e pas sa shumë e kom lëndu printe mi me qatë gjendje, kom vendos me shku për ata, që më thonë. Kom thonë, hajtë po shkoj 6 muaj edhe veç këta më rahatu, mas nina unë e vazhdo jetën teme, se kitë kështu rafsh. Edhe kur jam shku në bashkësi, më fillim, të në kohën jam konë të rezistu, se edhe që ajo koha mas lutës, u konë shumë e egar edhe diqysh jam rritë tu mbrojt, u dash të në kohën mu mbrojt, kush është ma i fort, kam bjetu. Edhe nuk e kom vrejt vetën që jam bu qashtu. Po kur jam shku atje në bashkësi, mas pari që jam ka prejk mas shumëte, jam konë ato vajza, të me thonë që më ka nejt afer, jam konë si shpia, të me thonë bashkësia i ka disa shpia, është normal, si shpia një familjes, edhe aty kena bu punë të ndryshme, për shembull në bashkë kena punu dikush në kuzhinë, dikush ka bu pastrim, kena punu pundore, me ceramik, edhe në fillim, normal, për me të tarë ma let, u konë Angel Mbrojtës, i kena thonë atje. Angel Mbrojtës u konë një vajzë që të rënë afer 24 orë edhe folë me ty dhe ta spjegon që është bashkësia, se u konë shumë ndryshim drastik, se jena qunë gjasht, kena punu, të në konë kena folë për vetën, s'ki mujt me najt vetë, kështu që ajo në fillim ta ka kallëzu qatë rrugën, edhe të kanë digju. Mas shumë të që am kalon për shtypje në fillim, edhe që am i ka qelë syt, u konë një herët që i kun pasun e do ruza, edhe ato mi kanë marë për me mandreq një si qafore. Edhe unë një herë i kom gjyku, pa ta thonë që, garant mi ka vjetë dikush, edhe a Angel Mbrojtës të i ke ka dalë, më sugot me gjyku kështë, edhe mas ne kur jom këthyrë më ramje të krevete, e kom pa që ma kanë bo dhurat një qafore, edhe që ato e kom pa vetën, ashtu që shëm bo, mi një herë me nëj keq, mi një herë gjykaj, edhe atje funksionoj këtë qashtu që për që aty në situatave që i përjetojshim, ne e shifshim edhe të kalumëm, pse jena mëri për shambull, diri të qaj e gjendje, mu një qaq keq, edhe tu e pa që ashtu qysh për gjykaj ata, mu ledhke që për shambull qysh e kom gjyku situatën në Kosovë, babin e kom gjyku shkollën, tani e kom leon shkollën, gjithë, ja kom njës qatë shumë me gjyku tjertë dhe vish mu anku e me lypë, sa që i kom haru me kësy gishtin ka one, dhe me pa vetën, one sa jem të i lëndu tjertë, one sa jem të jap i vetës. Edhe atje të mjap që ashtu dashni, për shambull edhe nëse dikush, edhe nëse one ga bëjsha vike dikush mund kërkoj ke falje. Edhe patën qitë qasi pozite që s'kesha mo hapsin me drejtu gishtin ka tjertë, edhe ma në fund ja patanis me drejtu gishtin ka vetja. Çdo ditë menojsha qysh ka me ik prej qituhit. Çdo ditë menojsha veç për me ik, apërin. Veç me një herë e kom pa që ky vend diçka ndryshe është. So konë si që to rehabs që jem konë, me psikologa, që si klinik, apërin, ka pas diçka ndryshe dhe kjo Angel Mbrojtës që e kom pas, kjo qika që jem këqërke, adin shumë o kone lumëton, më ka kallëzu për qysh ajo o kone në drogë, qysh ka marrë heroin, që ka ndodhë shumë sane të rona edhe s'moj shumë e besu që kjo që shtot ponihet mirë, që shtot syti kom pa, qysh i ka adin me dritë, edhe kom thonë qysh për mune që kjo këto në qitë vend që s'ka kur gjo, as s'ka televizor, as s'ka muzik, as s'ka medal, ose kur gjo heq, qysh mundet më konë që shto të lumëton. Edhe i kom pa që qëto diçka ka ndryshe qitë vend. Mas ne ka dal edhe adin jeta që o ko me disiplin, mu që heret në gjash, me një herë ka pas se orar, edhe për dikush që me drog, edhe që adin kom bo gjithë qka dune, kur dune, s'kom kona din që me pas disiplin, që ajo shumë ka një mu mi këthy dyshysh jetës, diçka që unë isha ma mirë, se
me vetë e disha që kom bo diçka shumë mirë sot, e kom përballu që ditë, e kom jetu mirë, jom që heret, mas ne adin këto sane që bojshin për shamo me mjell, adin ushqim jashtë, shumë dryshe adin në Londër që jom rrit, ato sane mi pa mi mjell, mi pa që shpo rritën, ja kom nisë për që si sane vogla mu knaq, edhe adin mu që pri gjumit, më thonë kukua, mu ka rrit ajo, ajo adin që rritët, edhe që to sane të vogla ka dole edhe që se ka vitë shumë ko, më kanë shti të qysh me këthy jetës thjesht, ase jetës like clean, edhe që kjo që shumë të vërtetën të kalzojshin, edhe ata që i ki pas shumë shoqe dhe shumë dashni, që ajo shumë më ka nimu se në jetë kur së më ka kalzu të vërtetën, shoqet veç adin me ta bo rafsh, ose po me qysh po thute, qysh ka mujt me ta bo qashtot, edhe këto jom nisi sulak, apërin, që krejt ndjenje që i kom pas në ashtë një situacion, më kalzojshin këqëre për qitati, po njësh qështot, ti ke reagu qështot, edhe one në ashtë s'kom desh me pranu qito sane, veç ka dale, edhe që se më kanë djek, mas ne e shisha, përdeni, shisha kur e kom pas i nati, e shisha kur se bojsha një pun mirë, e shisha kur jom kon si dembeg, e kom pa kur jom kon gjeloz, kur ponina ma e mirë se tjertë, kur ponina ma e keq se tjertë, edhe e kom pas që të ftyr për ftyre, s'musha mu x, kom pas muzik, s'kom pas kësi sane, edhe ja kom nis mi pranu qito sane, edhe me pa që po, për një me, qashtot jam, qashtot e kom qatë ndjenje, veç përdu më ndru, edhe ja kom nis mi ndru qito sane, edhe kur i ndrojsha, adin qëfar knaqësia kom nis me një, që pse të njetën kom ik pri qëto ndjenja, kur kom mujt mi përbalu, mi pranu, edhe mas një mi ndryshu, edhe ja kom nis më një shumë e lira, përin, shumë, ja kom nis qashtu me shëru vetën edhe me pranu krejt sanet e mija, ato këqia, veç mas një edhe shumë sanet mira që i kom zbulu atje, që kur s'kom ditë një që i kom qëto sanet mira, qëto ndjenje, për shambu kur kanë hi këto qika të reja, ti jo desht, one mu bo Angeli Brojc, që i këqyrsha, që ka bojsha, se gjithë adin të marrë drogë, kom menu që jam egoist, që veç për vetje, këqyre, veç mas ne kom pa që sa sanet që se kom njoft për vetën, të mira, edhe që ato abedin bashk, ja kom nis me kompletu vetën, edhe me pranu krejt sanet e mija, që ato të këqia, edhe që ato të mira, edhe me njoft, që kur jom të bo diqka e di që kukudina jeto bo qëtot, veç mos me pas se adin që s'podu me pranu vetën e mu bo kishe dikush tjetër. Për mu është tragjike sepse jo që kom qenë dhe njëherë shumë i afërt me familje, veç gjithmonë ata kanë qenë të afërt me mu, ndoshta s'kom ditë, ndoshta jo ma i afërt si sa m'doket, veç gjatë periudës ku kom qenë paka shumë keq, i kom pa vetëm si një objekt, si strehim, edhe si nuk e kom marrë parasysh mënyrën e qysh jam të indiku, ose qysh jam të i bo mundi, apo qysh jam të i përballu qëtë problemin tem, edhe krejt prezenca janë në shpi ka qenë që një hije e madhe negative, e cila u dasht me eventualisht me forcë mu përballu që mu vetëdisu, më thonë vetë procesi i vetëdisimit tem ka qenë një përpjekje e madhe në veti. Pa masanej ai vullneti për me u përmirësu, edhe bindja që me të vërtet, më thonë, se kom pas drejt, asa afër s'kom qenë, më thonë, s'kom qenë kënej. Prindi
Prindi është gjithmonë në anën e fëmijët. Kjo është diçka e padebatueshme. Prindi në rrethana normale, prindi është gjithmonë në anën e fëmijët. Edhe çkado që ndodh, prindi e arsyeton fëmijën. Në çfarëdo rrethana na kemi pas gjithmonë atë ndjenjën e fajësisë, ajo është e pashmangshme që na e kemi leju me ardhë deri këtu, që ai ka ardhur deri këtu, që kjo ka ndodhur për shkak tonin, që na s'kemi ditë me menaxhu si prind qëndrimin e ndaj tij, që kjo vujtje e tij prap është rezultat i moskujdesisë tonë. Për ne ka qenë shumë vështirë, sepse ka pas edhe momente kur I kemi thënë vetes që ne jemi të I bë punën e duhur, që ky izolim është I domosdoshëm, që ai do të dorëzohet, se ishte një lloj ultimatumi, ja Kroaci, ja s'ka dalje prej këtu. Edhe në fund ai e pranoi Kroacinë me edhe ai pranim nuk ishte në rregull, sepse njerëzit që shkojnë në Kroaci duhet të jenë njerëz në mendimin tim, njerëz të emocionalisht të përgatitur për me e pranu një rol të ri në jetën e tyre, një ballafaqim me një realitet të ri në jetën e tyre. E në rastin tonë ka qenë një dhunë për me arrit një qëllim, edhe nuk e di a do të vjen pika e pajtimit në kuptimin pajtimi ka ndodhur, na jetojmë një jetë të heshtur në lidhje me këto gjëra, po unë do të kisha dashur me ndodha ai pajtimi I vërtet, kur thon dikush më fal, ose kur ti je në gjendje, na jemi në gjendje në çdo moment me thënë fal, na jemi në gjendje në çdo moment me thënë që kërkojmë falje, po momenti yt, jeta jote ka qenë në pikë të padurueshme, që thjesht ke qenë jo funksional për jetën tënde, për gjitha. Po kur do të ndodhë edhe palës tjetër, ajo është proces I ngadalshëm, edhe unë jam duke jetu, të them sinqerisht, duke vjedh fjalë. Po I vjedhi fjalë kur ai thot diçka që është në favor të asaj që kemi bënë, është shërim për mua. Është shërim kur unë e ndëgjoj prej tij një fjali që thot diçka që është në favor të veprimit tonë. Dhe ndoshta do të jetë proces I ngadalshëm, do të kthehen prapë te trauma. Ai eksperti Dori Llaovi, I cili më tregoi për ato 4400 dëshmi, ai më tha se traumat e thella marrin 20 vjet për më shëru. Edhe po shpresojmë që nuk do të jetë 20 vjet në rastin tonë, çfarë do traume që të jetë në pyetje, po qoftë edhe 20 vjet ja vlen me prit, se pajtimi njerëzor është më I vlefshëm se çdo gjë tjetër. Krejt qëto trauma që ka I fola dhe I qëtash, krejt atje më kanë dalë, qysh krejt atje më kanë qelë. Se dhe qysh kur shkon atje, shkon në një vend ku je pak si izolum, po është me vetë dëshirë, ti nuk mund është edhe me dalë nëse dëm prej aty nuk të majnë me zërë. Se është qëllimi ti vetë me vetë dietone me ditë që ki nevoj për atë vendi qysh. Edhe po, kur shkova atje, kom pas fazën e parë, qysh me thonë që qaj viti I parë o konë që shumë kesha paragjykime për prindë e mi, për vllaun tem, për krejt që ato veprimet tëne që të unë nështë ta kanë shkaktu trauma, ata nuk e kanë pas sigurisht atë qëllim jo, po të unë se di, më konë tip ma emotiv, ma I ndjeshëm, edhe dhe shumë kom pas si probleme, fajsojsha babën tem, që nuk më ka jep dashni, jo anej, jo knej, jo vllau s'o marrë me mu qaq, jo më ka thonë fjallë pak si tërona, që ka bu diqka, që si tripa. Edhe ashtu, ne so konë qaj periud, atje folshim na me njerës që I kishin ka 3 vjetë periud, për shembull që në bashkësi. Edhe kur une ju drejtojsha atyne, ju kallëzojsha çdo problemet e mia, çka une dhe me ki fajsojsha prind, gjithmonë e kam pas diqysh një qasje ata ma ndryshe, s'pëdish me thoni, unë konë shumë neutral, kur nuk ta japshin krahin që te e ki mirë diqysh. Abdin kur s'ta kan japshin dhe me këpo valla që ashtu është mirë e ki se te I traumatizum edhe tash si traumatizum që ka ardhur droga jo kjo, po gjithmonë ishin shumë të hapun ashtu dhe shumë fell shishin që diqysh faj kryesorët e tim fundit, po
ti je person pak ma i dopt që s'ke mujt mi përballu, ke ikmi që aty në traumave, mas një kure ke gjetë drogën, ke fillu do me thonë me unip kishe pak ma mirë se në fakt vish që me thonë që na thojshin atjo ku një shprej, një shti problemet në të peh ashtu, edhe vish me vazhdu që ashtu mas ne. Edhe nejse, me kalim të kohës, atje po mënej kena punu, jena qunë 6 mëngjezit, po konë një farë discipline, po jo, nuk, disciplina ka qenë pak e ngjajshme si në ushtri qysh është, po kjo nuk është e ngjajshme si ushtria, po mënej se apet ka pas ma shumë, diqysh për dashni kam folë shumë, për qëto vese të këqia qysh duhet njerit e vetja mi shëru si qysh është gjelozia, urejtja, paragjykimet, etiketimet e qka po dita s'po mbinën me në krejt se ka pas shumë edhe ka shumë. Po diqysh keqa i procesi shërimit, pa të ardhë deni në periudhë ku i kuptojsha prindë e mi. Tash bashk isha lidhë që aty me qatë pjesën që thash ma herët ku babin ashta s'ka pas ko me mjep dashnin atë ko, po nuk ka pas faj asaj se i ka pas edhe 6 fëmijë tjerë, plus ka pas probleme se na në atë ko e ndërtojshim shpin, po ka qenë shumë probleme marrë leje për shpinë komunë atër në kohën e Serbis kur ka qenë këtu, mas nej e pa ta pa babën tem qysh ka qenë i stresum rreth shpis, ashtu dofke edhe me siguru, do me thonë bukën me na siguru neve, e di qysh shumë patardh keq ashtu në qato momente pi vetë vetës, pse abdin me paragjyku babën që ashtu kur edhe i ka pas rrethanat e veta, problemet e veta, nashta 100 herë më të mëdha se unë i kom pas veç dëshira që më ka mungu diçka. Edhe ashtu, se di, mas kur e pa ta vrej qatë sente veti, ashtu që aty pa ta fillu me besu shumë në komunitet që kjo është rruga e duhun që e kom marrë me bo dhe mi kuptu qëto sene. Seni tjetër që e kom su, që e vlerësoj shumë edhe mina shumë me fatë, me pranu vetën edhe me dasht vetën. Po për me dasht vetën, mas pari dhëtë me pranu vetën. Edhe kur e pranon vetën edhe e dën, qashtu qysh je, me dobësit e tuja, me aftësit e tuja, qashtu edhe tani më nësh mi pranu edhe me dasht tjerë. Edhe nuk është mare, nuk on indishëm, nuk është mare me pas komplekse, nuk është mare me pas dobësi krejti kena, vish që jetojna me një shoqni që duhet më kallëzu të fort, duhet më kallëzu diçka që sjena, se mas ne njëm të shtëpt edhe për që ato, one për që ato ja kom njës me vnu që ato maska. Edhe dhurata ma e madhe për mu konë më shliru për që ato në sene dhe me pa të aman vetën qysh jam, me pranu edhe me dasht në mënyrë të pastër. Edhe për mu që aj vend u konë shkolle jetës se kom mësu apet që ka është dashnia e vërtet. Dashnia e vërtet nuk është veç me lyp për tjerve, po mas pari ti dush me zgedh më konë dashni. Edhe mas jom këthy prej atjeshët në Kosovë, kom pa në fillim që kom pas qasi fështirësi se apet e lypsha që ato që e kom përjetu atje, që këtu njerës nuk janë sinqert, nuk folin, s'ki me konë. Edhe tani apet, gjithë është mësim që duhet mja kujtu vetës, e nëzisha vetën që apet jem të e drejtu gishtin ka tjetë, edhe u kujtejsha që kom su atje, edhe gjdo ditë dëna mja kujtu vetës që mos me drejtu gishtin ka tjetë, po me këshyr vetën. Nëse one po du me marrë dashni, one mas pari duna me jep dashni. Nëse one po du me pas shoqe, one mas pari duna me konë shoqe. Nëse one po du me pas afër njerëz që sen egoista, one mas pari duna me konë egoiste. Jonë asisane qash tjeshta, po mdokët që shumë na mungojnë, edhe kërkush nuk na mëson. Jom mirë me vetë vetën, edhe jom në pace me vetë vetën, edhe i kom pranu vetë vetën, edhe të është s'jom moj lidhne me qasisane. Që ajo shumë në komuniteti më kam nimu me pa. Kemi punu me vetë vetën sa kemi mujt, unë vazhdoj sot e kësaj dite shkoj në takimet e Allanonit një herë në javë, sepse nuk unë i punoj për shkak të punës, ma shumë edhe mirëna me problemet e mia, me plagët e mia të cilat disa janë shëru, disa hala duhet me punu to.
vajza ka dalë prej bashkësisë në shkurt të vitit 2019, me njëherë ka gjetë punën, ka shku në fakultet, sepse ajo ka pas përfundu 2 vite të fakultetit edhe provimet e vitit 3 i pa dhënë, po se dorëzoj këtë diplomë nuk e boni që ato, edhe shkoj ju tregoj aty në krejt tregimin e vetë, edhe ju tha që po ka dëshirë me vazhdu fakultetin, ata ja mundësun me përsërit vitin e 3, ajo filloj kënë maj, kjo me njerë gjithë punoj, deri në maj një punë ku punoj shumë, edhe bile u që diqen të gjithë me vullnetin, me menqurin, me haren e saj, sa si e ka boni ajo në bashkësi e nëzori krejt ma të mirat prej personalitetit saj e vizuaj në çdo aspekt, edhe ajo mandej që edhe tash diplomoj e gjeti punën në kohën e Covidit, gjeti një punë kur njerëz po hupin punë. E bonën me njëherë, për 5 ditë punoj, e bonën lider të ekipit, prej ty u falimderu bashkësisë që e ka mësu me respektu punën, me kriju raportet mira njerëzore, me qenë sinqert, me punu me nder dhe gjitha këto. Ajo na sa kemi pas seklete, sa kemi pas mërzi prej saj, tash ajo neve na gëzon çdo ditë me sendet që i bon për neve, po çka është shumë me rëndësi, me sendet që i bon për vetje, për jetën e saj. Tash që ka më shumë mirë, është në rrugë, është një pjesë e jetës saj, kjo një pjesë e hidhën, po me përvoj, e cila më të tjeve tash mi këshillu për shembull, qysh mas me i si gabime. Unë e kom këtë dhune jetës, jo mi gëzum që me qikën tëme, me familjen tëme. Nuk du kërkon me gjyku, po gjatë periudës, se i kena pas kollokviume, no? Pregaditjet prindve dhe thmive për me imra, no? Kom pa që Allah do prind nuk e kuptojnë esencën e këtij problemi. Allah ka prind që ti gjykojnë thmit për me shpërla vetën, mos me marrë gabim. Ja ajo është e gabushme është ajo. Kur nuk mund e thmija me pas gabim, gjithë prindi ka gabim. Dhe gjithë prindi duhet me lip gabimin të vetvetja jo të thmija. Se e kom lexu diku, e kom pa diku, shkon kështu, dështimi i thmisë është dështimi i prindit. Në vëdhën, kur dështon thmija, dështon prindit. Unë e kom pa qatë gabim e kom bo, nuk kom qëndru pranë qikës teme, vajzës teme, kur ju kom vytë ma shumë ti. Unë me shoshni, me problemet luftës, pas luftës, me trauma, kësi sanet, që janë pa pranushme për thminë. E kështu, kjo është historia jeme pak i hidhën, po e mirë. Themelusja e bashkësisë Nana Elvir, thot këta kanë ardhe diamantat mlu me pluhun, e bashkësia ju ka hekat pluhun, ka ndalë diamant. Edhe ju dëshiroj fat e sukseset të gjithve. Po, është një ndjenje mrekullueshme. Unë dje shkruva një poezi, edhe ajo poezi u shkru me lot, do me thënë ishin lot sinceritetit, asaj që me pa fëmijën tanë të frymëzuar është parajs. Edhe kjo është ajo që ka Çenakollo mbriti me fëmijën tonë, që na nuk mbritëm. Çenakollo e frymëzoi fëmijën tonë. Vetëm lotët e gëzimit mund ta shprehin mirënjohjen ndaj misionit hyjnor të bashkësisë Çenakollo. Të takosh sërish fëmijën e frymëzuar është si të kesh hyrë në parajs. Uroj nga thellësia e shpirtit që çdo zemër e vlirë ta ndjejë ngrohtësinë e lotëve të gëzimit.